Përplasje mes dy miqeshave, Angel zbulon arsyen e zënkës së saj me Argjirën. Angel dhe Argjira dihet tashmë që kanë raporte të shkëlqyera së bashku, por së fundmi Angel na ka zbuluar arsyen e përplasjes së tyre. Ajo ka treguar me shaka se fotot e fundit ja bërë shkak për këtë përplasje, por në fund disa foto të Hajrit ja paskap qar Argjira dhe le të themi se ngjan një yll I vërtet. Realizimi këtyre fotove u pasua me një super përplasje Angel Argjira, por më duhet ta pranoj se Argjira Spanca shqyr ka shkrepur disa të Hajrit.